E këtë mendjen tonë tek libri i Zamafillës, siç ta lut Elio, dhe ne po shikojmë mëkati i parë, pra humbja e Parajsës. Në fakt në qëra fjala, cili ishte mëkati i parë? Nuk e di, ne herën e kaluar e pam nga Zamafilla 3, e pam mëkatin e parë, por nuk e di nëse e pam se çfarë ishte mëkati i parë. Çfarë ishte me të vërtetë mëkati i parë ndaj Perëndis? Pra kemi parë krijimin, kemi parë njeriu e parë, martesën e parë, por kemi parë edhe mëkatin e parë. Ka në ide se cili ishte mëkati i parë? Pa bëm një predikim të tërë. Mosbindja. Jo, mosbindja në fakt ishte rezultat i një mëkati tjetër. Ndaj ngrënies së frutit. Po, nuk ka ne problem, do të mund mos ta kemi qartë për momentin, por mëkati i parë, në fakt në fjalët e një teologu të njohur, nuk është çështje e teologut, por nga çfarë ne pam nga teologu, mëkati i parë ishte mosbesimi. Dhe çfarë lindi me mosbesimin ishte krenaria. Mosbesim, më njëherë lindi djali i parë i mëkatit të parë, di kush ishte? Ishte krenaria. Mëkati i parë lindi krenarin. Siç thash, ne jemi te Zamafilla 3 dhe po shikojmë pra rënien e njeriu të mëkat. Të gjithë dim, në fakt, dhe gjithë pranojmë që kjo botë ka probleme apo jo. Mjafton të ngrihesh mëngjes, hapish lajmet, apo të shikosh në darkë televizionin apo në orën 7, për shembull, zakonisht është bërë e përjashtme, s'ka nevojë t'u kujtoj, por të gjithë dim dhe i pranojnë problemet që ka kjo botë apo jo. Ne të gjithë dim që çfarë do thotë të jesh i lodhur. Në fakt unë jam i lodhur me qëra fjala nga kjo zhurma e përjashtme e këtyre gjërave që dëgjojmë çdo javë në orën 7. I zhgënjur. Gjithë dim ç'do thotë të jesh i zhgënjur. Gjithë dim ç'do thotë të jesh në këtë botë të luftosh me gjëra të ndryshme apo jo. Ne gjithë jemi duke kërkuar për zgjidhjet e problemeve të jetës apo jo. Nuk me qëra fjalë nuk e kemi hapur akoma pasazhin. Ne të gjithë jemi duke kërkuar për zgjidhjet e problemeve të jetës apo jo. Pyetja është pse jemi të palumtur? Pse gjërat shkojnë keq? Pse duhet këtë vdekje? Nuk e di, e keni menduar ndonjëherë, pse duhet i humbasin njerëzit të dashur? Në fakt të gjitha këto janë pasojat e rënies së njeriu të mëkat të Zamafilla 3. Zamafilla 3 na tregon se si krijimi i mirë i Perëndis ra në këtë gjendje që ne shikojmë. Pse ndodhet pra kjo botë në këtë gjendje? Sepse njeriu ra. Në fakt, ju ftoj të hapim Biblën te Zamafilla kapitulli 2 dhe 3, edhe në fakt do lexojmë vargjet nga 25 deri në vargun 7, edhe herën e kaluar ne jemi fokusuar te vargjet 1 deri në 7, edhe kemi parë tundimin dhe rënien e njeriu në mëkat. Dhe sot në fakt do vazhdojmë po me këto vargje, sepse nuk e arritëm të shikojmë të gjitha vargjet. Do të shikojmë vargjet 6 deri në 7 dhe herën e kaluar, herën tjetër do të shikojmë vargjet 8 deri në 25. Por le të lexojmë edhe një herë vargjet nga vargu 25 kapitulli 2 deri në vargun 7 kapitulli 3. Kështu që tani ju ftoj të hapim Biblat te Zamafilla kapitulli 2 25 deri në 3:7. Dhe njeriu e gruaja e vet ishin që të dy lakuriq dhe nuk kishin turp prej kësaj. Por gjarpri ishte më dinaku ndër të gjithë bishat e fushave, që Zoti Perëndi kishte krijuar. Dhe i tha gruas: a ka thënë me të vërtetë Perëndia mos hani nga të gjithë pemët e kopshtit? Dhe gruaja u përgjigj gjarprit: nga fruta e pemëve të kopshtit mund të hanë, por nga fruta e pemës që është në mes të kopshtit, Perëndia ka thënë: mos hani dhe mos e prekni, ndryshe do të vdisni. Atëherë gjarpri i tha gruas: ju s'keni për të vdekur as pak, por Perëndia di se ditën që do t'i hani, sytë tuaj do të hapen dhe do të jeni si Perëndia në gjendje të njihni të mirën dhe të keqen. Dhe gruaja pa që pema ishte e mirë për t'u ngrënë,
që ishte e këndshme për syt dhe që pema ishte e dëshirueshme për ta bërë të zgjuar dikë. Dhe ajo mori nga fruta e saj, e hëngri dhe ja dha edhe burrit të saj, që ishte me të, dhe hëngri edhe ai. Atëherë ju hapën sytë të dyve dhe e panë që ishin lakuriq, kështu ata qeven gjethe fiku dhe bën breza për të mbuluar. Kjo është edhe Perëndis për ne sot, le të lutemi së bashku. Padre dashur qellor, ne vim këtë mëngjes përpara Teje dhe kërkojmë hirin tënd, favorin tënd o Zot, që frymëja e të shenjtë na ndihmojnë tani o Zot të fokusohemi tek fjala jote. Na ndryshon mendjet tona, na ndihmon të kuptojmë gjërat siç duhet, njohim ty më mirë, njohim më mirë fjalën tënde, që të jemi të përgatitur o Zot çdo ditë për të jetuar për ty dhe për lavdimin tënd. O Zot, më jep hir që ta shpall fjalën tënde me besnikërim edhe me hir, që të gjej ndikim të çdo dëgjues që është në sa për lavdimin tënd. Në emrin e Krishtit ne lutemi. Amen. Mirë, mesazhi që kemi parë nga herë e kaluar, e këtyre vargjeve është pak a shumë i përmbledhur në këtë mënyrë. Në mënyrë që të fitojmë betejën e përditshme shpirtërore me botën, mishin pra dhe djallin për t'u bindë Perëndis, le të shfrytëzojmë çdo ditë të gjitha mjetet që na ka dhënë Zoti, të njohin e fjalës së Tij, dhe të kemi besim të palëkundur në mirësinë e Perëndis. Edhe me lejet të bëj një shënim të vogël. Nëse doni të dini se çfarë është kënaqësia e vërtet e jetës, kënaqësia më e madhe në jetë është i bindesh Perëndis. Edhe unë juftoj që fjala e Zotit na ndihmojë ne sot se si ne na ndihmojë ajo çdo ditë të bindemi atij. Nuk ka kënaqësi më të lartë, më të madhe, se të njohësh Perëndin dhe të bindesh. Dhe në këtë pasazh ne kemi thënë që gjejmë 5 hapa 8 pjesës së tundimit dhe do shohim fare në fund shpëtimin nga mëkati. Nuk shifen mbase nga fundi, por janë 5 hapa të 8 pjesës së tundimit, pra që na çon tundimi dhe janë njohja me tundusin. Çfarë bën tundusi? Pra përfshihet në diskutim rreth fjalës së Zotit, mohon fjalën, sjell mashtrimin dhe mosbindjen dhe pasojnë fatale të mosbindjes dhe në fund fare shpëtimin nga mëkati. Unë do të bëj një përsëritje të 3 pikave të para, pra 3 hapave të para të 8 pjesës së tundimit, dhe pastaj do të shikojmë 2 hapat e fundit të tundimit, ose më saktë të 8 pjesës. Le të shikojmë të parin, pra le të bëjmë pra përsëritje të fillim të pikës parë, pra tundusi dhe fokusi i tij. Zamafilla 3, kretë papritur na shfaqur një krijesë e veçantë, apo na shfaqur një gjarpër, kafsha thot më dinake që Perëndia kishte krijuar. Dhe interesante është që kemi parë që ai flet, ai arsyeton dhe shtyn madje edhe të mos i bindet Perëndis. Në fakt nuk i thotë që mos u bind Perëndis, por ka metodën, strategjinë e tij për ta çuar Evën në mosbindje ndaj Perëndis. Gjarpri që tundon nuk është askush tjetër përveç se sa Satanit, ose djalli i shfaqur si gjarpër ose mbase i futur të gjarpëri. Dhe është Satani që po flet në fakt. Ne megjithëse kemi mësuar tani te Zamafilla 1:31 që Perëndia krijoi çdo gjë të mirë, por çfarë ka ndodhur? Krejt papritur na shfaqet një krijesë që tundon krijimin që tundon në fakt njerëzit e Perëndis. Krejt papritur shfaqet Satani. Perëndia me qëra fjala e tham nga herë kaluar, nuk ka krijuar Satanin, Satan ose djalli. Satani ishte krye engjulli i gjithë engjëve që tashmë kishte krijuar Perëndia, që ata kishin rebeluar ndaj Perëndis dhe ai mori me vete thuhet 1/3 e engjëve. Dhe në fakt janë disa pasazhe që unë do t'ju ftoj t'ju kujtoj në lidhje me këto të vërteta. Te 2 Korintë 11:3 thotë, "Dhe druaj se ashtu si gjarpri e gënjeu Evën me dinakërinë e tij, kështu edhe mendja juaj të mos prishet duke u shmangur nga thjeshtësia ndaj Krishtit." E 2 Korintë 11:14 na thotë, "Dhe nuk është për të çuditur sepse Satani vetë shndrohet në engjëll drite." Dhe zbulesa 12:9 na tregon edhe kush është ky gjarpër. Kështu dagoi i madh, gjarpri i lashtë që është quajtur djallë është Satan, edhe Satan, që mashtron gjithë dheun, u hodh mbi tokë dhe me të u hodhën edhe engjëjt e tij. Djalli në fakt ne kemi parë që faktikisht shfrytëzoi pafajësinë e Evës dhe të Adamit dhe flet me Evën dhe jo me Adamin, interesante,
Dhe Zoti Jezu Krisht te Gjoni 8:44 është duke aluduar pikërisht për këtë moment, dhe djalli thotë është ai vrasës që nga fillimi, ai që solli vrasin e racës njerëzore dhe nuk qëndroi në të vërtetën, sepse në të nuk ka të vërtetë, kur thotë gënjeshtën flet nga vetvetja sepse është gënjeshtar dhe ati i saj, pra i gënjeshtrës. Tani, le të ndalemi një sekond. Megjithatë, çfarë duhet kuptojmë është që rënia e Satanit dhe mashtrimi i tij te kopshti i Edenit janë pjesë e planit të përjetshëm të Perëndisë. Mbani mend që fjala e Zotit na thotë që shpëtimi i racës njerëzore ishte në planin e Perëndisë përpara krijimit të botës, ishte përpara rënies së djallit në mëkat, kështu që si rrjedhim, çfarë ne kuptojmë është që ishte pjesë e planit të Perëndisë që Satani do të tundonte Evën dhe Adamin. Ne e dimë në dhjetën e re, gjithashtu që te Mateu kapitulli 4 na thuhet që menjëherë sa Jezusi filloi shërbesën publike, çfarë bëri Jezusi? Fruma e shenjtë e çoi direkt në shkretëtir, por çfarë? Që ta tundonte Satanin. Por Jezusi u tundua në mënyrë që të çbënte atë çfarë kishte bërë në fakt Adami i parë, që solli dënimin në të gjithë racës njerëzore. Pra Jezusi u tundua për një arsye krejt tjetër, nga ne, por megjithatë ai gjithashtu tundua por pa mëkat. Pra çfarë mësojmë? Jemi prezantuar me tunduesin ton, akuzuesin ton përpara Perëndisë. Edhe çfarë mësojmë? Ai është dinak, që do thotë e di fare mirë se si të ngrer kurthe. Ai e di fare mirë se si dhe këtë sulmoj. Pra duhet ta njohim mirë armikun ton, por megjithatë ne duhet të njohim Perëndin ton. Ai përdori në fakt dinakrin si ligësi. Le të ndalemi, pra kemi njohur tunduesin ton, kush është ai që shfaqet, por le të ndalemi se si ai në fakt ka strategji për të tunduar. Edhe shikojmë në vargjet 1 deri në 3. Tunduesi në fakt përfshihet në diskutim rreth fjalës së Zotit. Pra mbani mend gjithmonë, tundimi do fillojë duke goditur ne pikërisht tek fjala e Perëndisë. Çfarë ne besojmë për Perëndin dhe çfarë besojmë për fjalën e tij, për urdhërimet e tij. Dhe në vargjet 1 deri në 5 kemi parë pikërisht për këtë strategji që ka Satani gjithmonë, edhe në ditën e sotme, mënyrën se si ai na tundon. Tani Eva dhe Adami nuk ishin krijesa të rëna dhe i vetmi burim nga ata mund të tundoheshin ishte nga jashtë. Pra nuk kishin tundim siç kemi ne jemi krijesa të rëna, kështu që betejë jon tani me mëkatin është në 3 burime. Është mishi jon, nga ajo pjesë e jona e para transformuar plotësisht, pra ne kemi mëkatin akoma të pranishëm në ne. Ne luftojmë pra me mishin ton, ne luftojmë me botën, pra dhe bota është ajo që është nën djallin që përdor ato strategjinë të njëjtë për ta sulmuar dhe djallin. Tani, çfarë duhet mësojmë? Ne duhet vazhdojmë edhe një herë strategjinë e tundimit dhe mënyrës së Satanit është i një lloj, nuk ka ndryshuar. Ai është i zgjuar, por ja që i zgjuar. Dhe le shikojmë pak strategjinë e Satanit. Shikoni pak më dhe. Ai shfrytëzon së pari pafajësinë e kujt? E Evës dhe të Adamit. Pastaj tundimi fillon me një dialog të madh. Dialogu më i madh është të vësh në diskutim urdhërimet e Perëndisë dhe karakterin e Perëndisë. Pastaj vjen në mënyrën se si e dyshon fjalën e Perëndisë. Dhe i thotë gruas, a ka thënë me të vërtetë Perëndia mos hani nga të gjithë pemët e kopshtit? Pra gjithmonë fillon duke dyshuar kush është Perëndia. Në mënyrë të veçantë mirësinë e tij. Pra gjithmonë tundimi do të vijë tek ne, pra në gjërat që ne hasim çdo ditë a është i mirë Perëndia që ka lejuar këtë gjë në jetën time? A mos ka bërë Perëndia në një gatim? Pastaj tunduesi dhe tundimi vjen në formën e një karremi. Pra sikur ai na don neve, djalli shtiret sikur na do të mirën ne. Edhe njerëzit e botës që përpiqen të na tundojnë, shtiren sikur na dojnë të mirën. Dëshiron më të mirën madje se sa fjala e Zotit dhe vetë Zoti. Djalli është në fakt gënjeshtar. Ai na sjell gjithmonë një ungjill të rrem. Pra ungjilli i tij i rrem është gjithmonë që ai ka premtime të rreme. Dhe në fakt ju keni një citim të veçantë në buletin. Mund ta shikoni në pjesën e brendshme, që ai gjithmonë premton më të mirën, por paga e tij është paga gjithmonë më e keqja. Djalli gjithmonë premton gjëra më të mira të mundshme, por asnjëherë si mban premtimet. I vetmi që mban premtimet është Perëndia. Ai shtiret sikur është interesuar për ne, pastaj
tunduesi dëshiron të fusë dyshim dhe mosbesim tek Perëndia dhe karakteri i tij, mirësia e tij ndaj nesh. Edhe shikoni çfarë kemi parë në kaluar. Ai minon autoritetin e Perëndisë, ai dëshiron që ne të marrim rolin e gjykuesit të Perëndisë. Gjykuesit të urdhërimit të tij. A është kështu siç thot Perëndia? Pra fjalë tjera, dhe ne marrim këtë rol për në fakt që ne nuk duhet ta marrim. Nuk mund të jemi gjykatës, ne nuk mund ta kuptojmë në çdo rast çfarë është më e mira, prandaj besojmë Perëndisë dhe karakterit të tij. Pastaj, tunduesi gjithmonë sulmon mirësinë e Perëndisë. Ai minon thash mirësinë e Perëndisë. Ai përpiqet gjithmonë të hedhë dyshim kush është Perëndia dhe çfarë ai ka bërë. Pse Perëndia ka ndaluar ata të hanë nga kjo pemë? Ai djalli po thotë, ai nuk ka qëllime të mira. Ai do të pengojë ty nga e mira. Ai ka synim jo aq të mirë sa çka unë. Madje djalli do të të kufizojë lirinë ty. Ai nuk do të që ti vjesh i lirë. Në fakt, mënyra që si djalli vazhdimisht të bësh i krishterë është të humbasësh lirinë. Edhe gjithashtu ai vjen dhe na thotë që Perëndia është kurrnac, është kufizues, ai është i ngushtë, është strikt, është i ashpër. Shiko mua. Ai thotë unë të lë të bësh çfarë të duash ti. Perëndia thotë madje është mizor dhe nuk do t'ja di fare për ty. Edhe ai nuk ka hallin tënd, ai ka hallin e vet, se mos ti bësh si ai. Pastaj ai thotë që urdhërimet e Perëndisë nuk janë për të mirën tënde. Perëndia asnjëherë s'ka synim të mirë kur të ndalon diçka. Perëndia nuk ka synim të mirë kur të urdhëron diçka. Pse Perëndia ta ka dhënë këtë urdhërim? Çfarë do ai? Pra Perëndia çfarë do ai? Pra nuk ka synim të mirën tënde. Pastaj tunduesit përpiqet na largojnë vëmendjen tonë nga bekimet e mëdha që ne kemi marrë, harrojmë mëshirën dhe hirin e tij të madh dhe na kthen vëmendjen tek gjërat që të vogla, edhe gjërat e vogla i bën shumë të mëdha. Aq të mëdha sa harrojmë çdo gjë tjetër që na ka dhënë Perëndia. Tunduesi hiqet sigurisht më i përkushtuar ndaj nesh se sa Perëndia. Pastaj duhet të themi këto që Eva duhet i kishte bërë ballë tundimit të djallit, apo jo, si mendon? Edhe ajo duhet të kishte kujtuar mirësinë e Perëndisë, duhet të kishte kujtuar që Perëndia është krejtësisht i besueshëm. Perëndia nuk kishte lënë asnjë lloj arsye Evës apo Adamit që të mos i zinte besh. Ata kishin parë veç të mirën e Perëndisë. Perëndia kishte siguruar çdo gjë në kopsht, qoftë për syt, qoftë për të ngrënë, qoftë për ishte një parajsë e vërtet. Nuk kishte asnjë lloj arsye që ata të dyshonin në karakterin e Perëndisë. Perëndia është krejtësisht i besueshëm dhe ai gjithmonë bën atë që është e mirë dhe gjithmonë që është e drejtë. Dhe urdhërimet e tij, çdo lloj urdhërimi, çdo lloj ndalese në urdhërimet e tij është për të mirën tonë. Për shembull, një tundim i madh seksi para martesës Perëndia nuk do që ne të jemi të lumtur. Po na pengon neve, po na mban neve diçka të mirë. Jo, ai po të mban po ndalon diçka që është për të mirën tonë. Por ndërkohë, në fakt, çfarë kemi parë përgjigjen e Evës. Dhe shikojmë se si Eva në fakt e keq përfaqësoi fjalën e Zotit. Dhe në fakt, ajo shikojmë që e citoi gabim. Shikoni nga ekrani, keni fjalën e harroi fjalën të gjitha. Ai harroi fjalën të gjitha dhe nuk kuptonte që kishte filluar të shpëtonte nga syt që Perëndia i kishte thënë ha gjithçka nga kopshti. Pastaj harroi përshkrimin e saktë të Perëndisë në lidhje me pemën. Pra, ajo quhen pema në mes të kopshtit kur Perëndia kishte thënë që është pema e njohjes së të mirës dhe të keqes. Pastaj ajo madje i shtoi fjalës Perëndisë, duke thënë që Perëndia ka thënë jo vetëm që mos ha, po as mos prek. Perëndia nuk e kishte thënë këtë gjë, apo jo. Ne nuk duhet i shtojmë Perëndisë, nuk duhet krijojmë preferencat tona dhe standardet tona sigur janë fjala e Perëndisë. Pastaj tashmë gruaja kishte filluar të besonte dyshimin e Satanit djallit dhe nuk po besonte më karakterin e shenjtë të Perëndisë dhe të fjalës së tij. Ajo nuk po e mbronte Perëndin, as mirësinë e saj, e tij fali. Ajo nuk po afirmonte që Perëndia është një Perëndi i mrekullueshëm, një Perëndi i mirë gjithmonë, edhe ai injoroi edhe faktin që dëshira e Perëndisë për Adamin dhe Evën ishte vetëm e mira. Ajo madje as nuk u ofendua kur djalli e sulmoi Perëndin. Dhe si duhet ishte në fakt përgjigja e gruas? Si mendoni? Gruaja duhet ishte përgjigjës tunduesit mbase në këtë mënyrë. Zoti është i mirë, Zoti është gjithmonë i mirë, ai është i shenjtë edhe gjithçka që ai ka urdhëruar është për të mirën time. Kështu që unë nuk do të ha nga pema e të mirës dhe të keqes.
Vetë Zoti Jezu Krisht kur u tundua, nuk hyri fare në diskutim me të. Zoti Jezu Krisht që është Zot, nuk hyri në asnjë lloj diskutimi me Satanin. Por në fakt thjesht përdori fjalën e Perëndis për të ju kundërvënë djallin. Në fakt, ne duhet të njohim një zbatim i rëndësishëm përpara se të shkojmë tutje, është që ne duhet ta njohim mirë fjalën e Perëndis. Si mendoni? As nuk duhet i shtojmë, as nuk duhet ta shtrembërojmë, edhe qëllimi i njohjes fjalës së Perëndis nuk është qëllim vetvete. Por është qëllim që ne të njohim Perëndin dhe të bindemi atij. Dhe në fakt Psalmi 119:11 është një varg që na kujton neve që psalmisti thotë e kam fshehur fjalën tënde në zemrën time, pra e kam mësuar përmendësh fjalën tënde, pse? Që të mos më katoj kundër teje. Pra ne duhet ta kemi fjalën e Perëndis në mendjen dhe në zemrat tona, që të mos më katojmë ndaj Perëndis. Mbase Eva, nuk e dim tamam, mund të kenë qenë arsye krejtësisht naive të saj, nuk mund të kuptojmë çdo gjë që ndodh në tekst, por ne shikojmë që ajo e keq përfaqësoi fjalën e Perëndis. Ai përfaqësoi neve drejt fjalën e Perëndis kur e citojmë atë, kur citojmë mendjes tonë në fund fare, se djalli vjen tek mendjet tona, vjen tek zemrat tona. Pra jemi në gjendje që ne në betejën me mëkatin në mendjet tona ta luftojmë ato mendimet që vinë mbrapshta për shembull. A jemi në gjendje ne me fjalën e Perëndis të përgjigjemi si duhet. Dhe vjen tundusi tani mohon fjalën e Zotit dhe vën dyshim mirësinë e Perëndis. Dhe ne shikojmë që në vargun 4 ai e mohon fare fjalën e Perëndis, thotë që Pjesa ke për të vdekur fare, pastaj e bën mëkatin të mirë. Milionit të rrejtë të mundin këtu. Djalli gjithmonë vjen në thot neve, nuk ka problem po të shkelish urdhërimet e Perëndis. Nuk ka asnjë lloj problem. Nuk do të ndodh as pak çfarë thot Perëndia. Nuk ke për të vdekur fare. Ai hiqet sikur e njeh mirë madje Perëndin. Ai hiqet sikur e njeh Perëndin më mirë se sa ata. Ai e njeh mirë vetë Perëndin, thot mos i zi bes Perëndis. Mos i zi bes fjalës Perëndis. Dhe ne e dim që ai thot Perëndia nuk thot të vërtetën. Perëndia po të mban madje ty, jo vetëm që ai nuk po thot të vërtetën, por ai po të mban ty nga një gjë e mirë. Do të jesh më mirë, më e plotësuar, më e përmbushur nëse bën kështu siç them. Tundusi pra e bën mëkatin të mirë. Mosbindja, madje thot, jo vetëm që ti do vdesësh, por madje ti do të hapen syt, thot, do bësh si Perëndia, edhe do të njohësh gjëra siç i njeh ai. Pra shikoni se si vjen djalli. Dhe tundusi madje thot 3 gjysmë të vërteta për të mashtruar, e kam thënë tashmë, dhe ai thot nuk je për të vdekur, madje do të hapen syt, por në fakt do të hapesh në syt, por jo ashtu siç tundusi mendoi. Ai tha ju do të bëni si Perëndia, por në fakt nuk u bën si Perëndia, u bën në fakt zon vendin e Perëndis, u zëbuan vendin e u bën zot të vetes të pavarur nga Perëndia dhe në fakt ajo madje si rezistoi dot këtij tundimi, kaq të madh. Pra e tundoi aq fort sa i tha, shiko, do të bësh si Perëndia. Edhe pastaj tha do ta njohësh të mirën të keqen. Por djalli në fakt kur i tha që do të njohësh të mirën dhe të keqen, jo vetëm që nuk e njohu të mirën dhe të keqen, por në një mënyrë krejtësisht që ta shikojmë pak më vonë, që ishte krejt ndryshe nga çfarë premtonte djalli. Gjoja ata do të njihnin të mirën dhe të keqen si Perëndia, por në fakt ndodhi krejtësisht e kundërt. Perëndia nuk ka qëllim të mirë, thotë, nuk do të mirën. Perëndia thotë madje është xheloz. Perëndia ka frikë se mos ti zë vendin atij. Edhe pastaj thonë ai po të mban ty diçka të mirë. Pra të gjitha këto janë të vërteta dhe absurde, po imagjino se si ai e ka ngritur mendjen e Evës, dhe gruaja tashmë ka filluar të besojë në fakt tek djalli, dhe jo tek Perëndia, dhe ka filluar të ndjek këshillën e tij. Edhe mund të thyesh urdhërimet e Perëndisë, nuk ka asnjë lloj problemi. Interesante është që tundusi asnjëherë nuk thot shkili urdhërimet e Perëndisë. Pra dëgjoni me vëmendje, asnjëherë djalli thot nuk do vi tek ne dhe thot mos ju bind Perëndisë. Në fakt nuk u thot fare Evës Adamit, nuk u thot që mos ha nga pema e mirë dhe të keqes, por në mënyrë strategjia e tij është krejtësisht e kundërt. Tani le të ndalemi, kemi parë pra përsëritje, le të ndalemi tani tek çfarë sjell tundimi. Pra kemi parë 3 hapet e parë, jemi njohur me tundusin, kemi njohur strategjinë e tij, kemi parë se si ai mohon, shtrëmëron fjalën e Perëndisë, dhe tani shikojmë çfarë sjell tundimi.
Dhe në ekran ju keni një pasazh nga e 2 Korinthë 11:3. Pra, ne shikojmë në vargun 6 që Eva u mashtrua. Edhe kjo konfirmohet në fakt nga 2 Korinthë 11:3. Dhe shikoni çfarë thot 11:3. Por druajse ashtu si gjarpri thot e gënjeu Evën me dinakrin e tij. Po kështu edhe ne thot madhi, kështu edhe mendja juaj të mos prishet duke u shmangur nga thjesësia e Krishtit. Pra, dëgjoni pak më ndaj, ju lutem. Tundimi si fillon? Filloi me dyshimin, filloi me shtrëmbërimin e fjalës perëndis, filloi me mohimin e fjalës perëndis dhe çoi në mbjelljen e mosbesimit në mendjen e gruas ndaj fjalës së Zotit, ndaj vetë perëndis, dhe rënia e mëkatit ishte që ata nuk ishin të kënaqur me aq çfarë u kishte dhënë Perëndia, ishin të pakënaqur në çfarë kishte bërë Perëndia, ato do të bëheshin diçka më shumë se çfarë kishte bërë Perëndia, dhe pra ishin të pakënaqur çfarë kishin dhe ishin pakënaqur kush ishin. Pra edhe një herë, ju lutem, dëgjoni pak më. Edhe tundimi në ditët e sotme vjen tek ju në një të mënyrë. Tundimi i djallit vjen në një të mënyrë. Ai do t'ju bëjë juve të pakënaqur kush jeni dhe çfarë ju keni. Ai thot, Perëndia nuk është i mirë. Unë do të ofroj më mirë ty. Dhe ne shikojmë pra pikërisht që ky është rënia e mëkatit. Ishte mosmirënjohja ndaj Perëndisë. Çfarë ai kishte bërë atë dhe çfarë u kishte dhënë atyre. Tani si u tundua Eva, si tundohemi ne. Në fakt Jakobi 1:13 dhe 15 nga herë e kaluar ne e kemi parë që ne tundohemi nga kush? Nga dëshirat tona. Ne kemi dëshira, si kemi thënë nga herë kaluar, dëshirat tona janë si dëshira e kujt? E peshkut për krimbat, ose e shikon atë grefin që vëzullon, edhe ja merr mend. E reziston. Dhe në një moment nuk i reziston dot tundimit të krimbit apo nuk i reziston dot tundimit të atë ngjyrave të bukura që ka ai grepi, dhe ta kap, edhe kur mbasi e ka zënë në pse e kapa. Edhe ne dëshirojmë fort diçka, kemi një dëshirë, e dua, patjetër që e dua këtë gjë. Kjo është gjë për mirë për mua. E dua fort, duhet ta marr patjetër. Edhe kur e marrim, them, pse e mora, pse e bëra. Domethënë tundimi, dëshira e fortë për diçka, verbon krejtësisht mendjen edhe çon në mëkat. Pra ne tundohemi nga dëshirat tona. Dëshirat tona janë karremi i Satanit. Kur mëkati hyn në mendjen tonë, mëkati fillon të veprojë të emocionet e Evës dhe nxit vullnetin e saj të dorëzohet dhe të sjellë mosbindjen. Kështu që ky është procesi. Pra shikoni procesin e rënjës në mëkat. Eva nuk po mendonte në atë moment për Perëndin. As nuk po mendonte madje as për udhërimet e Perëndisë. Por ajo po mendonte çfarë ajo donte. Pra mëkati ku fillon? Çfarë ajo donte, çfarë ajo dëshironte, çfarë do të arrinte ajo. Dhe ai nuk po dëgjonte më Perëndin, dëgjonte djallin, pastaj ajo mori frutin, por do shikojmë se s'ndodhi. Pra në vend që dëgjonte Perëndin krijuesin, dëgjoi djallin dhe pastaj dëgjoi veten e vet. Pra që dëgjosh veten tonë është idhujtari. Pra çfarë është mëkati me qira fjala? Mëkati është të dëgjojmë veten tonë. Pra mëkati është të dëgjojmë dëshirat tona në vend të fjalës së Zotit. Ne e dimë më mirë se sa Perëndia çfarë është e mirë për ne. Kjo është mënyra se si vepron mëkati në ne përmes mishit, botës dhe djallit. Tani le të shikojmë vargun 6, le të shikojmë 3, në fakt 3 mënyra se si Eva u gënjye. Ose çfarë ndodhi me Eva? Në thelbin e Evës, në mashtrimit e Evës çfarë ishte? Tani ishte përmbushja e vetes së saj, përmbushja e dëshirave të saj. Për herë të parë, ajo udhëhiqet jo më nga dashuria për Perëndin dhe për t'u bindur Perëndisë, por udhëhiqet nga interesi për veten e saj dhe kënaqjen e vetes së saj. Ky është mëkati. Ne udhëhiqemi nga dëshira për veten tonë dhe për të kënaqur veten tonë. Pra nuk po flasim për gjëra normale të jetës, por flasim për dëshirat që na tërheqin edhe na çojnë në mosbindje ndaj Perëndisë. Dhe spari shikojmë që do shkojmë për 3 gjëra që ajo ka. Por vini re, gjëja e parë që të kuptojmë është që tashmë mëkati ishte ngjizur në zemrën e saj. Eva dëgjoi 2 mesazhe të ndryshme. I besoi djallit, u mashtrua dhe nuk ju bindi Perëndisë. Ajo nuk dëgjoi Perëndin dhe
Ajo bëj gjykatësja. Ajo pa se çfarë është e mirë për të dhe vendosi të bënte atë çfarë i duke e mirë sipas gjykimit të saj, të mendjes së saj. Pra ky është mëkati. Pra ne gjykojmë se çfarë është e mirë për ne dhe vendosim se çfarë duhet bëjmë sipas gjykimit tonë. Mëkati kishte nisur tashmë punën në zemrën e saj. Tashmë ajo ishte fajtore sepse kishte mëkatuar tashmë në zemër ndaj Perëndis. Mëkati pra nis pikërisht me dëshirat dhe tre karakteristikat kryesore që ne shikojmë edhe tek para Gjonit që i pam, është që Eva çfarë po mendonte? Eva po mendon si një person i mashtruar nga mëkati dhe nga dëshirat e saj. Ajo po dëgjonte pra edhe një herë veten e saj. Fillojmë pra tre gjërat kryesore. Spari, ajo pa thot që pema ishte e mirë thot për të ngrënë. Ne nuk dim tamam se çfarë lloj fruti ishte ky frut, pra nuk besojmë që ka qenë mollë në qira fjala. Se nuk e dim. Shkrimi nuk thot që është mollë. Eva u mashtrua, në fakt, nga oreksi i saj. Kjo sigurisht që nuk është punë oreksi, sepse Eva kishte çdo gjë që donte në parajsë, në kopsht. Edhe për sytë e saj, edhe për të ngrënë dhe për gjithçka. Çështja ishte dëshira e saj mishërore e provokuar nga pakënaqësia egoiste dhe nga mosbesimi tek Perëndia dhe nga dëshira që do të bëhej dikush tjetër dhe do të merrte diçka më shumë nga çfarë ajo kishte marrë tashmë. Pra e kuptojmë, së dyti, ajo pa thotë që ishte e këndshme për syt. Pastaj shikojmë që ajo mashtrim i tërhoqi faktikisht oreksin e saj emocional. Fruti ndezi atë ndjenjën e bukurisë dhe të pasionit se kush do të bëhej ajo. Problemi nuk ishte se edhe një nuk kishte frut tjetër në kopsht aq të bukur, aq të mrekullueshëm. Në kopsht kishte lloj-lloj ngjyrash të bukura, lloj-lloj çfarë do lloj gjëje që mund të imagjinoje. Dakor? Por Eva ishte fokusuar pikërisht te ky frut. Çfarë do ta bënte Evën? Çfarë do të merrte Eva nga ky frut? Do ta bënte diçka të veçantë që Perëndia nuk ja kishte vënë tashmë, do të bëjë dikush që ajo tashmë nuk ishte. Edhe ndërsa u shtua lakmia në zemrën e saj, fruti u duk shumë më i mirë se çfarë mund kishte provuar Eva nga çdo gjë tashmë në kopsht. Së treti, ajo pa thotë që pema ishte e dëshirueshme për ta bërë një të ditur. Pra, vire, ajo është joshur edhe në atë interesin e saj intelektual. Si mendoni? Krenaria tashmë ka lindur në zemrën e saj. Pra kemi mosbesimi çfarë ka sjell? Ka sjell krenari. Dhe krenaria tani që ajo thot, unë do të jem dikush tjetër, unë do të kem diçka tjetër. Dhe ajo do fitoj dituri, do bëhem e ditur si Perëndia. Do të njohë të mirën dhe të keqen si Perëndia. Dhe ajo dëshiron të atë njohuri dhe u tundua nga premtimi i rrem, pra se do të bëj si Perëndia. Në fakt dëshira e saj ishte që do të bëjë mbas e Perëndi. Ose do të duke si Perëndi. Kështu që Eva u mashtrua nga dëshirimi i mishit të saj, nga dëshirimi i syve të saj dhe nga krenaria e jetës, siç lexuam te para Gjonit 2:16-17. Tundimi gjithmonë vjen përmes këtyre mënyrave. Në këto tre kategori, ose përmes, pra edhe një herë, nëse ne tundohemi dhe bijmë në mëkat vjen nga dëshirimi i mishit, vjen nga lakmia e syve dhe vjen nga mendimadhësia. Ta tre janë mënyrat se si ne tundohemi dhe bijem në mëkat. Tani, mbani mend që kur Satani tundoi Jezusin, Satani nxiti Jezusin t'i kthente bukët gurët në bukë. Edhe ai po i thoshte, çfarë je duke bërë ti këtu biri i Perëndisë në shkretir? Merr ca bukë, ti ke fuqi ti bësh bukët ato gurët në bukë? Ha thot, mos ju bing Perëndisë. Kjo ishte një joshje dëshirës së tij për të ngrënë. Djalli pastaj tregoi Jezusit tërë mbretëritë e botës. Dhe duke i premtuar që do t'ia jepte të tëra ato, do t'i jepte në autoritetin e Jezusit. Pra ky ishte joshja e syve të Jezusit. Pastaj e vendosi atë në majtë të tempullit duke e joshur me krenarinë e jetës. Ta hidhu, tha dhe Perëndia, tha do të urdhëroj engjëj, tha dhe do të presin. Por Hebrejve 4:15 thuhet që Jezusi u tundua në çdo pikë si ne, por pa mëkat. Jezusi ka fituar për neve. Jezusi ka i vetmi që ka fuqinë, që përmes fuqisë së tij ne mund të bëjmë pa tundimin.
Tani Eva u mashtrua, apo jo? Ajo e mori vendimin e saj duke bazuar mbi çfarë pa, çfarë dëshironte, në vend që të besonte Perëndis, në vend që t'i binte fjalës Perëndis, dhe mëkati në thelb, vetë një vëllezër motë, me lejoni të drejtë mendë, mëkati është në thelb të vetvetes, është që ne udhëhiqemi nga dëshirat tona për të bërë atë çfarë duket neve e mirë, pa ja ditur fare se çfarë thot Perëndia apo çfarë do Perëndia. Ky është mëkati. Dhe një predikues tregon një ilustrim. Një burr po largohej thot nga gruaja e tij, po ndaj. Edhe ai e pyeti pse. Edhe i tha ti e di se çfarë thot fjala e Perëndis. Edhe burri pak a shumë thoshte kështu. Unë dua të jem i lumtur, unë nuk jam i lumtur. Pra, shikoni, ku ishte fokusuar ai? Ishte fokusuar tek çfarë ai donte. Unë dua të jem i lumtur. Nuk dua ja ditë fare se nëse ajo do jetë lumtur apo nuk do të jetë lumtur. Nuk dua ja ditë fare se çfarë thot fjala e Perëndis. Dëshirat e mia mbi fjalën e Perëndis. Ky është mëkati. Pra nëse ne lejojmë sipas dëshirave tona, ose më thak, nëse ne vendosim të jetojmë sipas dëshirave tona, është si ajo, nuk e di atë, nuk po e gjej dot fjalën në anglisht është roller coaster. Po, si është ai që kur ngjitesh atje në atë si tren, që okay, se s'po e gjej atë emrin. Pra, kur ne jetojmë sipas dëshirave tona, është si me qenë në majt atij trenit. Dëshirat tona ndryshojnë vazhdimisht, në vend që të jemi një tren në shinat që ka caktuar Perëndia, ne kthehemi në jetojmë në këtë mënyrë. Lart poshtë, sipas dëshirave tona. Pra ky është mëkati. U fiqemi nga dëshirat tona. Por shekull më parë, shikoni se çfarë thot një teolog i njohur Agustini. Mëkati thot vjen kur ju viheni mbas gjërave që janë një e mirë e vogël, sikur ato të ishin gjëra më të rëndësishme të jetës. Pra çfarë është mëkati? Gjërat e vogla i trajtojmë sikur janë gjërat më të rëndësishme të jetës. Edhe ai thotë, nëse paraja ose dashuria ose pushteti janë kërkuar në mënyrë të shpërfjesuar obsesive, atëherë kryhet mëkati. Dhe ky mëkat bëhet më i madh kur për këto synime më të vogla ne dështojmë të ndjekin më të mirën, më të madhe dhe synimet më fisnike. Kështu kur pyesim veten tonë, pse në një situatë të caktuar ne kemi kryer një mëkat, përgjigjja është zakonisht dy gjëra. Ose donim të merrnim diçka që nuk e kishim, ose ne kishim frikë se do të humbisnim diçka. Pra ky është mëkati. Tani kemi parë pra mashtrimin e Evës, por tani shikojmë mosbindjen e saj. Mëkati filloi me Evën, ajo ishte iniciatorja. Në fund fare çfarë shikojmë? Dyshimi, lakmia, të gjitha në mendjen e Evës ja kanë lënë vendin kujt? Mëkatit. Mëkati pushton pra mendjen, pushton dëshirat, pushton vullnetin dhe në fund fare çon në mosbindje. Pastaj Eva thot mori frut dhe hëngri, dhe ajo nuk priti të kërkonte një këshill Perëndis, edhe ajo thjesht mori vendimin siç tha një predikues. Në këtë moment ai thot nuk mund të thrasim më të madhe. Adam, ku je? Na duhesh tani këtu. Ka një problem në fronin e shtëpisë. Hajde këtu dhe nxirre gruan sepse ka ngecur. Ku je Adam? Në fakt mbaj mend në Izrael ishim duke ecur si grup, që ishim një grup edhe bashkëshortja ime që i do shumë lulet, zbret në një vend që është i rrezikshëm, edhe zbritur atje poshtë edhe unë po shikoja tani si do dalë të sipër. Edhe i thashun dhe them në anglisht se kishim Steven, e mamin Steven, bashkëshortin e Melindës, edhe thash kush do të nxjerr atje? Edhe ai më tha, po ti ta nxjerr, kush do ta nxjerr tjetër? Por Adami nuk duket që e kishte këtë pikpamje. Eva kishte ngecur dhe ati nuk i bën fare ushtypje. Ku ishte Adami? Qëra fjala. Ishte duke punuar kopshtin? Jo, ishte pikërisht aty në krahët e Evës. Vini re vargu 6. Ajo i dha edhe burrit saj, i cili ishte me të dhe hëngri atë. Asgjë. Adami ishte aty. Pra fjala tregon që ishte në krah, ose mundi të shfaqej në atë moment, nuk e di me siguri. Por le ta fusim në mendje. Vendimi i ndaluar u bë nga të dy palët dhe Eva u mashtrua, por Adami jo. Mëkati i Adamit cili ishte? Në fakt shikoni, mëkati i Adamit ishte pranimi i heshtur. Adami ishte në botën e tij. Adami vetëm Adami vetëm dëgjoi se çfarë që thon Eva, nuk bëri asnjë gjë.
Adami ishte krejtësisht pasiv. Dhe ati nuk i bëj vonë se çfarë ndodh me fjalën e Zotit, nuk i bëj vonë fare se çfarë ndodhte me bashortën e tij, nuk i bënte vonë se çfarë do ndodhte në fund fare edhe me botën. Edhe kjo është shpeshherë qëndrimi i bashortëve. Ky është shpeshherë qëndrimi i jonë si bashortë. S'duam ja di fare se çfarë ndodh në shtëpitë tona, nuk e dim fare se çfarë ndodh me bashortën tonë. A bindën fjalën e Zotit, nuk i bindën fjalën e Zotit, e ndjekin Zotin apo nuk e ndjekin Zotin. Edhe te Romakëve 5:12 Bibla thotë që Adami ishte ai që solli mëkatin në botë. Pse? Te para Timoteu 2:14 thuhet që nuk u gënjua Adami, por gruaja u gënjua dhe ra në shkelje. Adami nuk u mashtrua. Dëgjoni pak më. Adami nuk u mashtrua. Adami me dëshirë mori atë çfarë i dha gruaja dhe hëngri pasi lloj problem. Pra Perëndia i dha udhërimin Adamit. Mbani mend, Zamafilla u krijua Adami para se të krijojë Eva. Dhe ai dinte Eva për udhërimin e Perëndisë pa dyshim, sepse Adami duhet ja kishte thënë, por sigurisht që ajo ishte përgjegjëse për veprimet e saj, por kë mban Perëndia përgjegjës për çfarë ndodhi? Evën apo Adamin? Adamin. Pra është një rol shumë i madh thjesht në këtë rol që ne jemi si bashkëshort. Por çfarë si dështoi Adami? Adami dështoi në dy drejtime. Spari u kthye në një bashkëshort pasiv. Ai nuk po bënte punën e tij si drejtues. Ai duhet kishte ndalur edhe duhet kishte thënë, "Jo Ev, ne do t'i bindemi Perëndis. Ne do të bëjmë çfarë thotë fjala e Perëndis." Çfarë i duhet bërë? Por çfarë bëri Adami? Ai vetëm pa. Pa në fakt edhe nuk i bind Perëndis. Vjen re çfarë thotë Perëndia tek Zamafilla 2:17, kë mban Perëndia përgjegjës. Por cili ishte mëkati i Adamit në qira fjala? Adami dëgjoi gruan e tij dhe jo Perëndin. Dhe thotë, me qenë se dëgjove zërin e gruas sate dhe hëngre nga pema për cilën të kisha urdhëruar. Pra burrat dëgjojnë në mënyrë pasive. Nga gruaja mund të jetë duke acaruar në atë mënyrë edhe bëj çfarë dush. Dhe i bëj si dushti. Nuk ka rëndësi, i bindesh Perëndis apo bindesh Perëndis, është krejt një qëndrim kështu krejtësisht pasiv. Por Adami dështoi sepse ishte edhe një herë pasiv në drejtimin e bashortës së tij në perëndishmëri. Bashort edhe një herë apo i drejtojmë bashortet tona në perëndishmëri. Por me lejoni të drejtohen bashorteve. Bashortet kanë një mënyrë të shumë të mirë për t'i bërë bashortet të tyre pasiv. Dhe di si bëhen bashortet pasiv? Marrin rolin e gruas, fillojnë të drejtojë gruaja, dhe si? Gruaja fillon të qortojë burrin. Ti se bën mirë, ti s'di të drejtosh, ti s'di të bësh këtë, s'di të bësh. Dhe burri thotë, "Po mirë, s'di ta bëj." Erë. Drejtoti. Dhe drejton gruaja. Dhe burri, flen gjumë, bën çfarë kokër gjumit, edhe si bëhet vonë se gruaja drejton, edhe i bën gjitha punët. Kështu që edhe bashortet mund të luajnë një rol gabuar në lidhje me bashortet. Tani le të ndalemi në fund fare te pasoja fatale e mosbindjes. Një prej dëbues tregon një histori mjaft domethënëse në lidhje me mëkatin. Ne mendojmë se mund të luajmë me mëkatin, mund të luajmë me zjarrin dhe asgjë nuk do ta ndodh neve. Edhe një biolog ose një person që punonte me këto kopshte teknologjik, ai tregon një histori. Ju gjithë keni dëgjuar për rekunat apo jo? Rekunat kalojnë përmes një ndryshimi hormonesh brenda 24 muajsh. Edhe ai thotë që mbas asaj periudhe ata ndryshojnë dhe sulmojnë pronarin. Por me që një rekun, pra diku ai thotë që peshon diku 15 kg, edhe mbas 24 muajsh bëhet rreth 50 kg, ai thotë një mikeshës të tij Xhulit, që i thotë shiko, këto mund të sulmojnë pronarin. I thotë ndryshojnë. Ajo dëgjoi në mënyrë thotë të sjellshme, ndërsa ja shpjegoi rrezikun, edhe ajo nuk harroi të kthente përgjigje dhe thotë kështu. Do të jetë ndryshe për mua. Nuk do ndodh mua një gjë tillë. Ajo bullqeshë dhe shtoi, banditi ja kishte vënë emrin këtij rakunit, ja kishte vënë bandit. Edhe banditi thotë nuk më lëndon mua. Ai nuk do ta donte një gjë tillë me mua. Edhe 3 muaj më vonë, Xhulia bëri operacion plastik në fytyrë, mbasi rekuni e kishte sulmuar në fytyrë dhe e kishte coptuar fytyrën. Banditin e kishin quar në shkretirë, me qëra fjala, nuk mund që ndronte më në shtëpi, por mëkati shpesh vjen
të ne I veshur me pamje madhështore, kështu si gjë, domethënë kështu ta përkthejë, domethënë është gjë e mirë, është gjë nuk është e dëmshme mëkati. Dhe themi, do të jetë ndryshe për mua. Unë jam në gjendje ta kontrolloj mëkatin. Rezultatet janë të paparashikueshme, e luaj me mëkatin dhe e luaj me fjalën e Perëndisë. Por Adami dhe Eva, më falni, çfarë bën? Bën një gabim, ose më saktë zbuluan diçka në mënyrë fatale, ato çfarë ata menduan që nuk do të ndodhte, ose besuan se nuk do të ndodhte, ndodhi. Edhe gjëja e parë që ndodhi është që spari, ata kishin ndryshuar dhe kishin ndryshuar në 3 mënyra. Spari, pafajësia e tyre kishte ikur fare. Ata nuk ishin më të pafajshëm. Atyre u ishin hapur syt, edhe çfarë tani e njihnin leksin nga përvoja personale. Mendjet e tyre nuk ishin më të pastra. Tani mendonin, kishin mendime të liga. Ata ishin të bërë të prekshëm nga mendimet e liga. Ata tërhiqeshin nga dëshirat e liga tani. Ata nuk dëshironin më një marrëdhënie siç kishin më përpara me Perëndin, një marrëdhënie me njëri tjetrin, një marrëdhënie me krijimin. Pra çdo gjë kishte ndryshuar. Tani ishin të ndërgjegjshëm për fajin e tyre. Te lexojmë dhe thuhet tek vargu 5 që djalli u tha që do t'ju hapen syt. Vërtet ju hapen syt, por ishte një hapje siç tha dikush, një karikaturë e shëmtuar e lig. Një ndryqim, por ishte krejtësisht I lig. Ata janë hapur syt për një kuptim negativ. Ata e kuptojnë fajin, por edhe njëherë tani ata ndjejnë dhe turpin e fajit. Në fakt, në realitet, solli një verbri shpirtëror, nuk e dallonin më as Perëndin si duhet, nuk shikonin më as veten si duhet, edhe nuk shikonin më njëri tjetrin si duhet. Çdo gjë shikonin në mënyrë të papastër. Dhe ndjenin turp, edhe frikë, edhe në pranimin e Perëndisë që do të shikojmë. Njohuria e tyre për mëkatin ishte real, por nuk ishte si njohuria e Perëndisë. Edhe mund t'ju jap një ilustrim. Një onkolog I shëndetshëm, pra një mjek, e njeh kancerin shumë mirë apo jo? Ai është një ekspert I kancerit. Ai din se çfarë bën kanceri gjithë më radh. Por nuk mund themi që ai e njeh kancerin siç e njeh një person që ka kancer. Ai që ka kancer, ai e njeh se si po shkatron kanceri person. Dhe edhe Eva me Adamin nuk e njihnin më mëkatin të mirën të keqen si Perëndia, por e njihnin në kuptimin që ishte e keqja, ishte futur tek ata dhe e njihnin në mendjen e tyre, në dëshirat e tyre, në veprimet e tyre. Pra kishin ndryshuar çdo gjë. Mëkati edhe një herë shkatroi pafajësinë e tyre, ata ndjen këtë fort, por pastaj ndjen turp. Ata e kuptuan që ishin laguriç, pra mëkati ishte I tillë që deri tani ato kishin qenë transparent, të hapur krejtësisht me njëri tjetrin. Me Perëndin, një marrëdhënie të pandërprerë, me njëri tjetrin gjithë më radh, por tani çfarë? Çdo gjë ka ikur, pafajësia ka ikur. Ata u bën fajtor, kështu që çfarë bëjnë? Ato përpiqen ta fshehin turpin, po si përpiqen ta fshehin turpin? Ata veshin çfarë? Veshin, marrin disa gjethe fiku, edhe e I qepin, edhe mbështillen me të dhe mbulohen me to. Pse? Ato e dini që ishin në dinjen e telash. Një prej dërgues përsëri tregon një histori interesante. Një dehur u ngjit në darkë mbasi kishte pirë, u ngjit në shkallët u fut në shtëpi, u ngjit të shkallët, edhe shkoi më një herë në banjo dhe pas se ishte gjakosur dhe ishte vrarë. Edhe u la, mori ca nkërplast, I vuri gjithë vendet ku I kishte vrarë dhe përplasur, edhe kretë kështu fsherozi u fut në krevat të gruaja, e tha ja hodha gruas ta. Dhe në mëngjes, kur ai zgjohet, sheh gruan e tij sipër ti, duke e parë gruaja, ai tha, gruaja thot, kishe pirë mbrëm apo jo? Burri, jo, nuk kam pirë fare. Edhe gruaja thot, po nëse nuk e pirë, atëherë kush I vendosin në banjo të gjithë ato ankërplast? Pra, mëkatarët e parë u përpoqën ta fshihnin mëkatin dhe bënin gjë të tilla apo jo? Vazhdojmë ne ta bëjmë një gjë të tillë. Dhe ne lexojmë dhe mund themi, okay, si mund ta mendonin këta që do mbulonin turpin e tyre me këto gjethe fiku? Nuk mbulohet faji me gjethe fiku apo jo? Jo, nuk e bën dot, por gjithashtu ne nuk e mbulojmë dot fajin me rrobat e ndotura të veprave
veprat tona të mira duke hequr si njerëz të mirë, si njerëz të respektuar. Pra, pyesni një njeri do si don rrugë dhe pyetni një njeri në rrugë dhe pyetni çfarë i thoni atij. Okej, si shkon një njeri në parajs? Si shpëtohet një njeri? Edhe çfarë do thonë zakonisht njerëzit? Do të jesh njeri i mirë, duhet bësh mirë, edhe mund shkosh edhe në kish, nuk bën keq edhe po të shkosh, po nuk është nevojshme të shkosh keq. Po, thjesht në fund fare, po të kesh bërë më shumë mirë, dhe në fund fare do balancohen edhe do shkosh parajs. A është kjo vërtet? Në fakt, kjo është një ide e përshkruarit në parajs, është njësoj si ideja Adamit dhe Evës për të mbuluar turpin dhe fajin e tyre me çfarë? Me gjeta fiku. Dhe ne përpiqemi të fshejmë fajin dhe mëkatin ton me veprat tona, si thuhet tek Isaia 64, me veprat tona që janë si vepra të ndotura, ose në fakt si rroba të ndotura, të fliqura, dhe mundohemi të fshehim mëkatin ton, edhe në fakt kur ne na vjen era, mëkat. Rrobat që ne kemi veshur janë rroba të ndotura, që ne i quajmë veprat tona të mira. Por sipas Isaias 61:10, ne duhet të veshim veshjen e Perëndis. Ne duhet të veshim drejtsinë e Tij. Dhe këtë drejtësi e siguron vetëm Krishti. Pse erdhi Krishti në botë? Kur ai vdiq në kryq, ai vdiq për mëkatet tona, për të shlyer çmimin për mëkatet tona. Dhe mbasi u ringjall nga të vdekurit, ai na ofron neve jetën e përjetshme. Ai na ofron drejtsinë e Tij. Ai na ofron veshjen e Perëndis, veshjen e vërtetë. Pra, çështja është këtu, që Jezu Krishti ka ardhur në botë për të zhbërë dhe për të na kthyer neve në gjendjen e pafajësisë. Dhe vetëm Jezu Krishti mund ta kthejë neve në pafajë. Vetëm Jezu Krishti mund ta bëjë neve të drejtë. Vetëm Jezu Krishti mund të na jap neve madje fuqinë për të ballur me mëkatin. Vetëm ai na jep një marrëdhënie të vërtetë me Perëndin. Pra vetëm përmes Jezu Krishtit ne mund të bëhemi të drejtë. Pra, nëse ju jeni këtë mëngjes këtu, apo besoni ju që jeni një njerëz i mirë? Mund të jeni edhe i krishterë. Apo besoni ju se jeni një njeri i mirë, dhe apo besoni në drejtsinë tuaj, apo besoni në mirësinë e Perëndis, në drejtsinë e Tij që ai ka shfaqur, i ka siguruar përmes Krishtit. Apo përpiqeni ju këtë mëngjes të mbuloheni me gjeta fiku. Dhe me veprat tuaja përpiqeni të dukeni një njeri i respektuar, një njeri i mirë, një njeri që përmbahet rregullat e shoqërisë, një njeri i moralshëm që nuk bën ndonjëherë keq, por edhe mirë nuk bën ndonjëherë, por thjesht një njeri i respektueshëm, i pranueshëm, edhe mendon se me që të respektojnë njerëzit, me që të pranojnë njerëzit, edhe Perëndia sigurisht, gjithë njerëzit më respektojnë mua. Unë jam një njeri i mirë, të gjithë njerëzit më njohin për njeri të mirë. Pse të mos më pranojnë mua Perëndia për njeri të mirë? Pse të mos më pranojnë Perëndia mua? Unë jam njeri i mirë. Këto janë gjethat e fikut. Ai sa mbulua Evën me Adamin në gjethat e fikut. Ai që dhe një njeri i respektuar, i moralshëm, vepra fetare apo vepra njerëzore, do të arrijë të shkojë tek Perëndia. Prandaj ju ftoj këtë mëngjes nëse ju besoni tek vetja juaj, drejtësia juaj, mirësia juaj, apo çfarë do lloj gjëje juaja, më lejon t'ju them që ju nuk do ta gjeni veten në praninë e Perëndis, por do ta gjeni veten në ferr. Në zemrimin e Perëndis të përjetshëm. Edhe ai ju ka dashur aq shumë, ai deshi aq shumë mëkatarët, sa ka dërguar Krishtin të jetojë për juve, të vdes për juve, që mëkatin tuaj ta shlyej ai, drejtësia e Tij të bëhet drejtësia juaj. Prandaj ju ftoj të ndaloni së besuari sot këtë mëngjes te veprat tuaja të mira, te drejtësia juaj, te mirësia juaj, por ju ftoj të besoni tek Perëndia në Jezu Krishtin, të vendoheni dhe të ktheheni tek ai me besim në Jezu Krisht. Vetëm përmes besimit në Krishtin do t'ju falë mëkatet dhe do bëheni drejt përpara Perëndis. Prandaj ju ftoj të vini tek ai i penduar nga veprat tuaja të mira dhe nga drejtësia juaj. Dhe besoni në mirësinë e Krishtit dhe drejtësinë e Tij. Padre dash qellor, ne falenderojmë këtë mëngjes për fjalën tënde, falenderojmë Zot që ajo është kaq e qartë, është kaq e mrekullueshme, çdo gjë që ti na ke dhënë është për të mirën tonë, për të njohur ty mbi të gjitha Perëndi. Të njohim vullnetin tënd, Zot, nuk ka kënaqësi më të madhe se sa të njohim ty, nuk ka kënaqësi më të madhe se të bindemi ty, nuk ka kënaqësi më të madhe Zot që të ecim në rrugën tënde. Nuk ka kënaqësi më të madhe Zot të bëjmë atë çfarë pëlqen ty, Zot, kështu që lutem që këtë mëngjes ne do të kemi një dëshirë të vetme, një qëllim të vetëm çdo ditë. Nëse ham, nëse pim, nëse bëjmë ndonjë gjë, ta bëjmë për lavdinë tënde. O Zot, nëse jetojmë në këtë trup apo nuk jemi në këtë trup, të kemi një qëllim, një synim, të pëlqejmë ty Perëndi. Sepse o Zot, dashuria jote ka qenë madhe.
na thret me të mos jetojmë më për veten tonë, por o Zot të erdhim këtë mirësi kaq të madhe që ti na ka dhënë të duam të tjerët siç ti na ke dashur neve. O Zot na ndihmo neve që kudo që ne jemi të shpallim lajmin e mirë të Jezu Krishtit, që vetëm përmes ti njerëzit mund të shpëtohen, vetëm përmes ti njerëzit mund të bëhen të drejtë. Na bëj o Zot ambasador besnik këtu kudo që ne jemi për ndihmë e birit të dashur në emrin e Cilit na lutemi këtë mëngjes.